Banorët e Ishuzinës Traktori në kryeqytet kanë zhvilluar sot një protest përpara shkollës Irakli Kostallari. Shkak i kësaj protesti janë bërë arrestimet në masë nga ana e policisë një ditë më parë. Mësohet se janë arrestuar mbi 15 vet. Banorët pretendojnë se kanë qenë në proces lidhje të kontratës së re të energjisë elektrike me OSHE-n, por ndërkohë janë arrestuar pas një paralajmërim. Njeri nuk ka ardhur me predritat nga keshi, as me paralajmërua. Kjo nuk ka ndodhur në një shtet botës. Dvin polici e kesh prej heri, fugoni policisë, të kapin njerëz në për shtëpi, në për rrugë, e t'i fusin me kashatën gojë, t'i fusin fugoni të qenë rajon në një shtet botës, nuk kanë rëmendje se ndodhur kjo. Duhet me dhonë edhe lekun për dritat, edhe nuk t'i japin kur fa rrugëzijet. Na kanë thonë neve si shkoni mas një dite, mas dy ditësh, mas tre ditësh, merrni letrën. Kjo djali ka bo tri javë si ka bo aplikim, sot ka morë aplikimin për kontrat dritash. Djalin tem sot të kam bo. Me qëfar arsye arrestuan, qëfar ju thanë atë ditë? Asë një gjë se më kanë thonë, vishë më kanë prej dritat dje, më kanë ardhë 1050 policë djenë shpi. Si kura i dhe sonë të lëqua djalin, unë shërë kam djalë, asë i sënë s'kam bërsh. Asë kërë i lesë kam djalë bërsh kundë. Asë i lesë kam bërsh. Kontrat e re, sot dëmë fillojnë. Dritët i kam morsh 10 vjetë. Unë kam djalë këti pa fojshëm. Gjenje ti kushlojnë pa fojshëm. Ma dje disa prej tyre dëshmojnë se në sportelet e OSHE-s i kanë aneksuar duke i thënë ndër të tjera. Juve nuk ju lidhim kontratë se jeni me biografi të keqe. Banorët kërcënojnë se do të bllokojnë rrugën.